The game begins in 3, 2, 1. Një show i madh po vjen së shpejti. Një kampionat i madh po fillon në një show gigant, në një format televiziv. Një show i ri në një studio brillante. Kur rrita u dëshprova se kish mafisën me kohë, më mirë të parë botë. Ne jemi ata që na mojna shpresën mirë. Edhe pse në Kosovë, ja që ka dek shpresa, po ka dek edhe Sabahati, shoqja shpresës, që ka mire që ka bonë, për dhe që pas ke bojt jallë, pedina. 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2,
Tu se reta a ti, su mirino. Passa al corpo e passa a pinta che tutto si può. Ky show mundësohet nga Runners. Gjitoni deri në 65% zbritje. Runners, brand botror i bafjeve.